Duaj që aksident i dieshëm të mos harohet. Pra, të mos kaloj thjesht vetëm një proces të rregullt ligjor për personin që dhe shkeli çdo ligj e shkaktoi aksidentin mash. Ky është minimumi për të, po edhe për ngjarjen në tërësi. Duhet të shkojmë përtej. Na duhet ligjshmëri, po edhe barazi në rrugë. E për të bërë këtë, a ka mundësi që policia e shtetit ta filloj nga mbledhja atyre kartonave që me dhe mek duhet i jenë për t'i garantuar deputetit parkim rreth ambienteve të kryesisë kuvendit apo rreth sallës së seancave plenare ku zhvillon punimin e kuvendit, por që janë kartona që i disponon çdo lloj rrugaçi, çdo lloj gangsteri, çdo lloj forti, çdo lloj biznesmeni e djali biznesmeni. A ka mundësi ti mblidhni këto? Me qëllim që të gjithë kemi të barabartë, qoftë në rrugët e këtij qyteti, qoftë kur parkojmë, qoftë kur lëvizim, po qoftë edhe në rrugët urbane. Ky status është i neveritshëm, duhet marrë fund. E gjithë jemi të barabartë në rrugë e përpara ligjit.